Për më shumë se 2 orë, kreu i prokurorisë të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar Altin Dumani prezantoi në Komisionin Parlamentar të Ligjeve rezultatet e institucionit që ai drejton për vitin 2022, ku ju përgjigje dhe interesit të deputetëve të opozitës për procedimet penale për korrupsion të regjistruara në zgjedhjet lokale të 14 majit. Kemi gjithsej, domethënë të regjistruara, janë gjithsej të regjistruara deri në ditën e gjithë, flasim 20 procedime penale që janë në hetim. Domethënë, referimet janë shumë, po disa kemi çuar prokurive të judicionit përgjithshëm se siç ishte kompetenca jona, disa kemi përndosur mos fillime, por aktualisht kemi procedime penale ku përfshihet edhe vepra penale për cilën ju fal. Dumani tha se për gjatë 2 viteve nën hetim kanë qënë 25 zyrtar të lartë përfshirë ish ministra dhe ish prokuror, ndërsa 63 procedime penale janë regjistruar për korrupsion. Periudhën 2020-2022 rezulton se në total në prokurorinë e posaçme janë hetuar gjithsej 24 procedime penale me 25 persona në hetim ndaj ish zyrtarëve të nivelit të lartë. Ndër këto janë dërguar në gjykat me kërkesa për gjykim, disa tjetër janë ende në hetim, 8 procedime penale me 8 të pandehur ish gjyqtar, 3 procedime penale me 3 të pandehur ish prokuror, 1 procedim penal me 2 të pandehur ish deputet, 1 procedim penal me 1 të pandehur ish zëvendësministër, 1 procedim penal me 1 të pandehur antar KPK dhe 4 procedime penale me 4 të pandehur ish kryetar bashkie. Referuar akuzave të palëve politike për mos eficiencë të prokurorisë së posaçme, Dumani tha se nuk ka ndjerë presion në punën e tij dhe se çdo prokurori kësaj strukture është i pavarur. Ndërsa i rezervuar u tregua kur u pyet lidhur me ecurinë e hetimeve të 3 inceneratorëve. Primi i javës së parë futet dhe kategoria e shkeljes së të ankan pjesëmarrjes në tendera publike etj. E barazisë pjesëmarrjes në tendera publike apo tendera apo ankande publike apo qoftë shpërdorimi i detyrës janë çështjet penale më të vështira për të provuar. Unë në punën time as nuk e kam ndier dhe as nuk e ndjej presionin që mund të mbëhet nga palët politike. Pa tjetër, politika ka punën e vetë, do ra sulmoj, por rëndësishme është që në vendimarje të mos ndikohemi nga politika. Ndër të tjera, Dumani u ndale dhe tek hetimi ish prokurorve dhe ish gjyqtarve që nuk e kanë kaluar procesin e vettingut, për të cilët tha se nuk është kompetencë SPAK. Ai gjithashtu vuri theksin te grupet kriminale që drejtohen nga shqiptarët dhe që ndërkombëtarët, i cilësojnë si banda me ndikim të madh që kanë shtrirje për te rajonit e që kanë krijuar lidhje të ngushta me vendet e origjinës së kokainës, kryesisht në Amerikën Latine.